krejt shoqnia. Hajde pak me depa, hajde me tupana, pona lululia, kallën e krejt shoqnia. Hajde pak me depa, hajde me tupana, prandri e lulia, kallën e krejt shoqnia. Faleminderit shumë, faleminderit, zonja dhe zotri, najem, hajde mëra. Jo, po më pëlqen ma mirë me najt me Vikin që tu, edhe me dëgju muzikë, ta mbajmë qështu këtë atmosferë. Me të vërtet, a je i sigurt se unë e vazhdoj, zonja dhe zotri, mysafir të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin tonë dhe t'ju ajo. Mirë mbrëma Lora, mirë mbrëma Viki, edhe hajde najem se pa ty Badiova, pasha zote. Pe ushtroj me Vikin pjesën. Tekstin, hajde. E ka qitë për para, dohet bashkë ta ushtrojmë, ta vazhdojmë. Po me sta, herë ma pjanë me qirë, dada najem ma qishë me pjanë, se dada kule është ajo. Mirëmbrëma Mihrie, mirëmbrëma Lora, mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptar, këto që të jeni e nga të që të jeni. Jemi këtu në sheshin e fjallës së mire, këngës së bukur, këtu në Odeon, në radio televizionin 21. Jemi bashkë me spektatorin, telespektatorin që në ndjek gjithandej, jemi një armat të tërë që përkujdesemi që në këtë vikend të kaloni sa më bukur me një spektakl që në gërthën e vete shumë qka të bukur. Ku ka këngë, ku ka humor, alegori, satir, ku ka mysafir tepër të veçantë, ku ka këngëtar që promovojnë gjërat e tyre të bukura, e shumë qka tjetër në mënyrë që edhe nesër në mëngjes, jo vetëm këtë të shtunë, po dhe nesër në mëngjes, ti hap një syt bashkë me spektaklin tuaj. Odeon. Jemi këtu në këtë skenografi që është tër glamur, që është dorë vendore, që kjo është shumë bukur dhe kur e themi këtë, gjithmonë sjellim në mbamendjen tonë edhe një fakt tepër të rëndësishëm se jemi këtu bashkë të gjithë në këtë spektakël që realizohet nga një armatë e tërë, po bashkautor dhe kreator me sponsorët tanë që i falenderojmë nga zemra. Ju që nuk keni mundësi më na pa live në frekuensat e radio televizionit 21, mund na ndiqni mas 48 orëve, që kjo 48 orë nejse, në kanalin e YouTube-it në Odeon Show. 48 orë që nga ka traumatizu, najem. Po nuk paralizohet bashkë 48, të bojnë 50-55 këtu. Mirë, seriali i 20 në duket përfundoj. Përfundoj, sot. Më thonë sonte kur jemi bashkë në spektaklin tuaj, 20 seri i kemi shikuar të një komedie të madhe, tragikomedie që quhet Ku vendi ynë fatkesisht. E po, njerëzit nuk janë të lodhur nga puna, absolutisht, në jetë, po janë të lodhur nga kuptimi i jetës. Andaj, jep një kuptim jetës, duke punuar në vazhdimsi, gjithmonë atë për çfarë jeni bërë, atë për çfarë jeni specializuar, atë për çfarë jeni profesionalizuar, mos u përzini në punët të tjerëve. Mirë do të ishte me gjetë në një që nuk përzihet në punët e mia. Ka shumë rëndësi që të jemi real, mos harroni se për fatin e keq në këto kohra e vërteta tingëllon si një farloj komedie, e bëhemi rob të një emocioni tjetër mashtrus që ndërtojmë në vete sikur është mirë e të mos e prishim atmosferën. Ecim tute me spektaklin tonë. Do të vinë vazhdim. Pa humbur kohë. Lora ka vesh diku qa, që se pas të mikrofonin. Kalzo Mihri, ku se ka vesh Lora? Lora s'ka mikrofon për momentin, por e falenderojmë shumë kreatorën e re, Meliza Zeqiri, të cilën mund të gjeni në rrugën Muharrem Feza këtu në Prishtinë, por e gjeni edhe në rrjetet sociale, në Instagram sidomos, me emrin Meliza.Zeqiri. Në numrin e telefonit 044 123-940. Që ka bon 123-456? Na e mam lejon edhe unë ta falenderoj një zonjë të vërtet që e dua fort edhe këtu nga sheshe i fjallës së mirë dhe këngës të bukur nga Odeoni, ta falenderoj shumë zonjën Hatixhe Bytyqi, e cila është me të vërtet një zonjë e vërtet dhe jep shumë energji pozitive. Faleminderit shumë e nderuar që ekziston, na ke bo një pushim fantastik në Amerikë. Shumë faleminderit për ty edhe familjen tënde. Ç'është të vërteta,
Hatijeja. Moj Hatije, moj Shamit kuqe. Hatijeja jeton në Amerikë, dikur kishin ikur nga sistemi komunist për fat keq, një periudhë jetës kaluar në Kosovë e më pas në Amerikë. Por është një natyrshike e pikturës dhe besoj që në fund fundit qoftë në largësi do ta shijojmë një lloj ekspozite të pikturave të saj fantastike që i ka bërë gjatë jetës së saj. Shkojmë pra me... Ecim tutje. Do vinë vazhdim ato që sjellin alegorin, metaforën, satirën, mbi të gjitha humorin edhe gazin në shtëpi tona. Ato janë dy artiste motra, Dada Hyr dhe Kulja. Përshëndetje, si jeni, ajni mirë, mirë se kjo orë. Sytë na u kanë qëru me të pa. Sa na ke mungu? Hello, Sa na ke mungu? Që për ty një zara. You is in America e jetë ty. Bravo. Për ju një harë. Ama do qëkër ju. Shumë falimderit. Atë filloj me lexu Kulja dhe Hyrja. Dhe Dada Hyr. Hyrja në Odon me datën 21/05. E kom një lajmërim një me. Hajde. Lajmërim. Termini i fundit për mi hjek darnët e gata që u konë me 1/5, është ty për 1/6, nashta dhe deri me 1/7. O që the donët e gata. Po vjen buri pej pune. E po ma leni dhurot në hastal. Trak. Tak. Po shkën ma qanina e po t'ja nis më desh. Fërc. O desh. E po t'i hap durt edhe po më thatë. Bënëm qka dush. Une. Fap t'jam ledhe i krejt tesh atë t'i shtin ma qinë më la. E dhurata? Ma kish bje një kulet versejs. O, nuk thuhet Versace, oj e hupt, po Po? Versace. Ti gëzoju mëre që ka pas pare me të bleqë që. Po një kulet, ajo Po, thot. kuleta jame u bosi kepo në e. Se, sa? Ju la fin që e reo. Po sa herë që pe qeli po mlotoj në sytë. O, jo dhe rosh. Ja, rosh. Are, a? Dash një tina, ndoro tina, në rosh me një herë. Po më thët, zamër, sonte po du me konë një not e veçantë. Po du, tha me kërsit shpia. Unë e kap të ngjirën në shparet e ti kupi një 2 këfe me këkoshka. Ja, une muj me të kaldu që jëm ekspert në krevet. Në shtrat jëm ekspert. Si të bi, te në ka mosu në më qërë. Aj që ka pos, gjithmon ka me pos. Aj që s'ka pos, kër s'ka me pos. Ja, po, që aty mire ki? Po se kom fjallën për pare. Po? Paret vinë shkojnë, pa përmen të kres. Që aty halon ma mirë vile ki. A i ki po krejt bohen me rak për kilët e te për ta qekan. Po. Kërkush nuk bot me rak për ment e pak ta qekan. Shumë për ma shambull vetëm bre. Krejt senet, gjithë shka njët që kom posë në gisht vogël, më ka shku në gisht të mesëm. Ja pare u, baba të loke. Që tu kërejt më ka orë, tak, që? Qka je tu thonë bre? Thash hyrë, për shkoj për të blej një kënëp, furt. E për të gjoj një pëm të modhe, për të lidhe i kënupin, e për të maroj një huloq, e për të knor datë huloq, për të... O një thash burri tem, thash zemër bre, bo ma bre një kompliment, se po më duket vetja si plak i keqe. A di që më tha? Shikimin e kitë mirë. Jo mu jemi. Zamër tha shumë të du. Tha ti e shpia jeme.
Sytë tu, tha janë dritaret e mia. Sa romantik. Goja ju të tha është dera ja. Gjyksat e tu, tha janë përagje. Kërejt e ju t'ja thash, nalo i gjo se pe di ku po të me dal, se ty veç pëdrum jam t'intereson. Po, edhe, qështu? I thash, a e tha, s'ka mo. E tje? Jo që të livdojna. Ke porzi të livdove, apo livdosh halo? Kështë të livdove. A di qa i thash burit? A di qa i thash? A di qa e nguca? Qka? Thash zemër, a më ndën, tha të dua. A i kishe lon birat për mu? Tha po, tha i kishe lon. Nuk ishe ngajt ma mas grave tjera? Tha ju. Cigarën a i kishe lon për mu? Tha po. A ma kishe lon rrugën tonë, a ma kishe jep mu? Tha gjithë qysh. Thash e jetën tonë a kishe jep për mu? Tha po normal se qka leshe po më vynë mu kja jetë? Ja pas sa bosh një burri jam. Ne. Ti të djalli tha, babe, tha, ti tha raki shpen? Jo. Duhan shpen? Jo. Mu drogirat, s'po drogirat, është tha jo. E pe që kofi tha do me dek ti bab? Djalli jem tha prej nanës tane. Gëzova dikon. Qa kanë full moshkujt për femna, edhe qaja u kanë këthy femnat atyne. Hajde për hajde. Moshkujt. Femna, mos u shqetsoni shumë nëse ngojna mas juve, se dhe mas topit ngojna tha për më fund të shëtujna. Moshkuj, mos u shqetsoni shumë nëse ju thujna që ju dashurojna, jemi dashuru në juve. Se edhe në këpuca dashurumi, për masani i blejna 10 par tjera. E mame, shqipit! Që ata thëm une, zemra e madhe botën e fiton, mendja e madhe gjdo njeri e shkatron. Ej, valla! Jemi rikthyer, kemi kaluar në një moment tjetër. Kemi thënë se për çdo javë në përsheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur këtu në Odeon defilojnë emrat nga më të njohur që na vinë anë botës, profesione të ndryshme. Mbi të gjitha, neve na interesojnë ato profesione që qëndrojnë shumë afër jetës tonë. Sonte kemi fatin e mirë të rallta, kemi një doktor tepër të njohur, tepër të dashur. Emri i tij tingëllon bashkë si shpëtimi për të gjithë. E njohin të gjithë. E neve e kemi sonte musafir. Zonja zotri për ju, për ne, për të gjithë, Doktor Agron Qerimi. E doktor, mirë se erdhe. Mirë që gjitha. A mujte? A u lodhe? Jo, pak. A ke punu sot? Pajde pak më herët. Sa kontrolla i ke pas? Mendoj nështë një 30. Një 30? Pa, sigurisht. Mos më thuaj. 30 njerëz sot janë nisë me shpresën që kemi ju thonë fjalë të mira. Nëse jo krejt mira, kemi ju ordinu diçka të mirë në jetë që ata me ndryshu kualitetin e jetës tyre. Në stenda ke vënë sot? Sot jo stend. A sot jo stenda? Jo, vetëm kam bo vizitat pacientëve cilët janë sintu më herët. Doktor i nderuar, që e fillova me stenda. A mundesh me ditë numrin sa stenda i ke vu? Jo si njerëz, po si stenda kështu? Jo si stenda, sigurisht. Një 8.000 pacienta po, aso stenda nuk i di. E po tash, 8.000 pacienta, nëse logaritim 6 stendat e nona, 8-6 na dalin shumë. Fakt të nona ime kam vendosur 10, jo 6. Po 10 stenda? Po. Ndikojna mi vendos. Mi, përderisa ja ke vendos sigurisht që guxojmë, po
A ka limit në këtë drejtim? Nuk ka limit në këtë drejtim. Zemra përbët për shumë enëve të gjakut, edhe varet si cila anatomi enëve koronare dalon. Mandej varet prej lezioneve, enë të gjakut mund të prejken në shumë vende, edhe në atë shkak neve vendosim dimensione të ndryshme. Mirë do të ishte, unë mundohem gjithë që të vendosi sa më pak metal në zemër, nga njëherë, daloj ndoshta prej kolegëve të me, mundohem të kryj punën e një mjeshtrit me qekan, vendosin nga njerë një stent më të gjatë, mandej remodeloj ato me balon, që tjetë stent më pak, metal më pak, edhe të mos bëjmë, se ato ka të bëj shumë me hidrodinamikën edhe vendosja stenteve, vendoset njërin në tjetrin ku vazhdohet, aty është dy fish metal, du të përpunohet më mirë, që të mos ketë pacienti të lashe në të ardhmen. Edhe kur jemi te metali, po, me bot hekrit krejt, një zemrë edhe me shpëtuna, mos mu frigu. Janë mundu njerëz të bojnë edhe të hekurit edhe të kafshve, po ende nuk është funksionale. Doktor Niderum, shkollimin prej ati fillore teri në fund fakultetin mjekësi që ke kry qëtu, fush Kosovë, Prishtinë? Po, fakultetin dhe shkollën fillore kam kry gjimnaz, mandej fakultetin kam kry në Prishtinë, ndërsa pjesë tjera, po ashtu, në thuj se Evropë dhe Azi në shumicën e vende. Specializimin e ke bo këtu, fillimisht? Po, specializimin fillimisht këtu, mandej kam kry trajnimet avansume në Turqi, 1-2 vite. Qa quen to, specializime? Këto quen specializime, subspecializime, neve kemi kry njëre për si mjek internist, mandej një specializim tjetër që është kardiologjia, mandej një subspecializim apo trajnimi avansum që quhet kardiologjia intervente. Ajo e cila që mirret me procedurat intervente në zemër, në këtë rast për çka edhe folëm në fillim. Për këtë që po flasim, a futet në kardiologjin invazive? Invazive, ajo intervente invazive. Smujna mi thonë si se, tashi, e kjo, këta që bëjnë operacione kështu në zemër të hapur? Ajo është kirurgji, është kardiokirurgji, dallon prej neve, po, etash edhe kardiokirurgjia, si kardiokirurgji, mundohen, sot çdo gjë mundohet të bëhet mini-invazive. Do me thonë me sa më pak prerje. Mundësisht. Para shumë viteve, para shumë dekadave, është njoft vetëm operacioni i hapur i zemrës. Dhe mas të 10-ave, kur një Andreas Gyncik ka vendos tentat e parë, neve kemi fillu kardiologët, se jemi do me thonë edhe klinicista, po edhe kardiolog intervent, kemi vendos të marim aty në shumicën e punës, edhe të bëjmë ato që ka e përmenda tjetë sa më pak invazive, sa më minimalisht invazive. Dhe sot për sot në botë, mu të them, ndoshta mbi 90%, kardiologjia intervente ka zaventsu kardiokirurgjin. Po e në disa raste që neve do duhet t'i uzojmë pacientat për kardiokirurgji, të smundjet shumë enore, kur ka pacient të cilët janë të prekun me diabet, neve, pavarësisht që e përmenda, unë deri sot kam bën është më shumë se 8.000 pacienta, po numrin më të madh stentave i kam vendos pikërisht nanës time. Ajo ka 10 stenta. Tek ju rekordin e ka nana? Nana ka rekordin. Po mbahet mirë? Po e po mbahet, unë realisht 2019 në kam bon që këu për herë të parë kishte ankesa dhe që them të drejtën kam bo vetë. Ashtu zdi. Vendimi juaj? Vendimi... Ashtë nga rastet e ralla, zakonisht kolekja japin dikujt një tjetri. Ishte në kujdesari edhe është një rast nështë i veçantë kur unë përgatita se disha se ajo ishte me diabet, me insulin edhe kishte ankesa. Edhe unë parandjeja që do të del probleme në shëndetin e saj me këto anë të gjakut, edhe një rasti, një natë të vonshme, pati të lashe, unë natë kohë heqja kardiologjin intervente në kuadrë të QKUK-s,
edhe marrë në anën e shtrim reportin tonë, qetësojmë kishte probleme me frymarrje, me ritëm, me diabet përkeqësuar, me hipertension. Edhe masi qetësohet, i tham një çunit aty që punonte në sallë, thash, përgatitë sallën se du të hyjmë brenda. Edhe ati i rrjedhin lot. Thot, mos doktor Agron, çfarë po bën, po nesër, thot, jam vinë krejt kolegët. Une, që them të drejtën, kisha hezitimet e mia, edhe i tham, nesër, kolegë nuk do të më lajnë mu me hynë sallë. Edhe thash, une, ose do të shmendem jashtë, ose do të ndërhyjmë randa, edhe do të jetë ma keq. Edhe vendosa unë me përfundu gjithat procedurë. Ishte një momentum, kur i them nanës, mas i bona incizimin, tham nanë, ti je me diabet. Edhe gjitha protokollet, rekomandimet, thonë që si diabetike që je shumë të gjakut ke të prekuna, do duhet bësh bypass. Ndalet e thot, ti vendos çfarë dush, thot unë bypass nuk do të bëna. Edhe thot nëse donë më vendos në një stent, ishte e njoftume me punën e përditshme të pacientave cilët e udhëheqim, thënë, po deshe ma vendos në një stent, unë e gjukë se nuk e hapi. Po s'deshe, thot unë do vazhdoj me ilaqe për aq sa kam jetë. Edhe vendosi unë atëherë një stent, 2019, mande hymë pandemi, mande mas një 2 viteve në 2 anë të gjakut, veç ajo refuzoj bypassin, se edhe në protokole përshkruhet kur ipet një farë zgjedhje përfundimtare dhe kërkohet miratimi i pacientit. Neve gjithmonë bisedojmë, neve kemi konziliume me kardiokirurg, po vjen në fund pacienti thot, unë nuk e pranoj këtë formë të mjekimit, e du këtë formë mjekimit. Është vendimi i tij. Është vendimi i tij edhe na do duhet, për aq sa mundemi me bind për format e mjekimit në rregull, po është ai i cili jep përfundimisht. Megjithatë në fund çka the, po ja vëj nënës teme stendat qysh di mas miri vet. Penreqi nonën mas miri mund shumë. Edhe kaloj mirë, Po ajo ka qenë momentum që i siklet shumë ndoshta për mu fillimi, po kur filloj mandej që t'jemi përqëndrum në punë unë harroj që është nana apo dikush tjetër, edhe të thëmë drejtën, kam teknikët që më asistojnë salë, nga një herë mundohen të më bindin kur kryjmë një procedurë, unë nuk dalë kur as një herë prej salës pa qenë unë vetë i kënaqur me një rezultat të remodelimit të anës gjakut. Më shiqojnë nga njerë teknikë, ishi përcjellje edhe une, kërkoj nga njerë mendim se bashkëpunojmë, edhe në fund më thonë, po ne kemi di si prapë kështu do të veprosh, se nuk dalë nga sala asnjëherë, ka ndodhur që kemi qëndru se është teren rrezatimi si për mu, si për pacientin, si për kolegët e mi, po nuk mund dalë asnjëherë nga sala pa qenë plotësisht i kënaqur me rezultatin. Që ka mbaru. Po. Sa ka avancu kardiologjia invazive në Kosovë? Po them të drejtën, kardiologjia invazive ka avancu mjaft mirë. Mjaft mirë, shkëlqyshëm. Ndoshta ne nuk mund të thojmë se jemi më të mirët. Po në nivel me rajonin, me botën? Po ndoshta në disa situata ndoshta jemi edhe më mirë se rajoni me botën, sigurisht që i përafrohemi, po e mira nuk ka fund, zhvillimet ndodhin për çdo ditë. Pikrisht në këtë kohë kur ne po flasim kolegët e mi, unë si vjet nuk kam mund të marr pjesë në kongresin më të madh që zhvillohet për kardiologji intervente në Paris. Shkojmë çdo vit organizohet, atje është kongresi më i madh për kardiologji intervente. Them të drejtën, ata prezantojnë nga gjithë bota raste. Nga njëherë, duke i përcjell ata, them ne përfundojmë, realizojmë procedura ndoshta edhe më të komplikume se që ata prezantojnë. Ka edhe prezantime të operacioneve, të intervencave që bëhen live, edhe prezantohen nëpërmes telemjekësisë. Kemi raste të shumta të cilat ne realizojmë ndoshta edhe më mirë se ata. Jemi në rrugë të mbarë. Më herët
pyeshin njerëzit çfarë ndodh me këtë kardiologji, çka janë këto stenta, pse kaq numër i madh. Realisht numri më i madh i pacientëve që janë smur janë pacientë kardiologjik. Jo te ne, po gjithkund botë. Gjithkund botë. Gjithkund në botë. Epidemia më moderne, edhe më e madhe. Moderne. E tash, po nuk kemi ndëgju përpara. Realisht gjithmonë ka pas pacient të smur nga zemra. Tash është numër edhe më i madh, por se ato numra, ato njerëz nuk kanë qenë kontrolluar. Këtu krejt vonë, me thonën, dikun është fillu ka 2016-17 punohet numër më i madh. Përpara njerëzit kanë marrë shërbime, apo edhe nuk kanë marrë shërbime, e kanë pësu keq, po kanë marrë shërbime jashtë Kosovës. Kryesisht jashtë. Sot ne kemi raste, më hiq më larg se para disa ditëve kam bërë një pacient që ka ardhur nga Holanda. Ai që nga koha e pandemisë, djalë, këndej nga Drenica dikun, vjen me ankesa, po ato veç që nuk ka di dikush ta ndëgjoj mirë, se ai të jep të gjitha simptomatologjit e një smuti kardiak. Në pandemi, me ankesa, ai me dhimbje gjoksit, shko te mjek në jashtë atje që ka bo në Holland. I thonë, ja meri do paracetamolla, shko bën fizioterapi, ki probleme me qafa me andej. Ditën e parë që ka bo një vizit, unë i them, ke dika nga familja këtu? Thot jo. Thom atëre do të vish nesër, se na do dikush tjetër aty prezencë familjes, se do të përcjellim situatën, ose të je smut kardiak. Kur kemi botë nesër në koronarografin, ajna ka rezultu me një enë të mbyllur, enën kryesore, edhe 2 enë të tjera që kanë qenë kritike. Edhe kemi stentu. Sa stenta? 3? Jo, kam vendos vetëm një stent. Vetëm një stent? Vetëm një stent kam vendos, edhe kemi lanë që të shohin edhe holandes, ai është krenari për neve, unë them gjithmonë se mjekut rezultatet e mira i karikojnë baterit shpirtërore, ndoshta më me thonë, që ato e kokënasin më të madhe. Me gjithë neve ato oraret e sërgjatura, të mundimshme, ajo punë stresogjene, vetëm një rezultat i mirë, kënaqësi e rezultatit në punë, ajo në bën të ndjejmë. A është lajmëruar tek doktorët në Holandë? Po sigurisht. Keni pas komunikim? Jo, ende njerë. Akoma jo? Po, akoma jo. Ai ka mbet të sanohen edhe enë të tjera të gjakut, është i lirë, o t'ja sanoj atje, po si pas ti, ai do të vije prapë përsëri këtu. Përsëri këtu. Në shtëpinë e vet. Sa kardiolog intervent të po quajtë modelit tuaj i kemi në Kosovë? A mund të dihet si numër? Nuk i di sakt. Jo. Them të drejtën, neve, unë kam qenë dikon 2014-16 shumicën e kohës në për trajnime qoftë në Turqi, në Ankara, në Izmir, mande një pjesë në Kroaci, disa herë në Sloveni për trajnimet veçanta. Në kohën 2016 kemi qenë 7 kardiolog intervent. Ndoshta unë me njërin prej kolegëve, po kam qenë unë ndoshta më i riu aty. Disa tashti veç jam pensionu, njëri prej tyne fatkeqësisht në pandemi ka ndru jetë. Mandej ne kemi nxjerrë edhe 2 gjenerata tjera që janë produkt i punës tonë. I punës tuaj. I specializimit këtu pastaj. I specializimit këtu. S'kan pas nevojë me shku ata dikun tjetër. Nuk kanë shku. A ka nevojë të dilet jashtë? Unë mendoj që çdo mjek ka nevojë dilet jashtë. Të shkoj, të sheh punën, të ambjetohet, të shohim. Të talin mjekët, jo po, pacientët. Jo mjekët. Se të mos keq kuptohemi. Jo, për specializimet e mjekëve. Neve gjithë do duhet shohim modelet e punës. Ku prezentohen to? Në këto kongreset, në këto takimet që takohen janë? Po, edhe në kongrese, po unë mendoj që Kosova ish dasht të bëj më shumë Ministria e Shëndetësisë që mjekët tonë, e nuk janë shumë mjekë, do duhet lami të specifikuar ati trajnojnë jashtë vendit. Derisa të mrihet një kuadro e cila do të mund të marrë
shërbime nga mentorët, mjekët më të vjetër, edhe do të... E të njohur në avancohet. përbot, se Po. sigurisht. Po në aspektin tekniko-teknologjik, do më thënë, aparaturat që duhen për këtë gjë, i kemi, a janë të nivelit të njëjtë? Se gjeneratat sigurisht dalin gjeneratat të reja, bashkë si kompjuteret edhe këto. Kosova i ka të gjitha aparaturat, mendoj më moderne, të cilat janë të instaluar edhe në për institucionet më renome ndërkombëtare. Do më thënë edhe në QKUK edhe në këto institucionet private. Private, po, sigurisht. Që do të pasim sa i gjë, se sigurimë... Doktor Ndërëm, në këtë vazhdimsi, a mund të na tregosh ndonjë rast veçantë që ju kalon bresa gjatë karrierës tuaj? Apo ka shumë? A të kujtohet stentimi i parë? Mua, Po, më kujtohet. se e para takohet. Çdo gjë si e para mohat me të jetën. Po, stendimin e parë realisht e kam bo në Turqi. A në Turqi? Po, në Turqi, kur kam qenë në atë kohën, kam qenë 2014-16, shumicën e kohës atje, atje kam bo stentimin e parë, dhe sigurisht që ka qenë stentimi komplikum, kam qenë në monitorim të një kolegu më të vjetër në Ankara, ndërsa mandej këtu, numër shumë i madhë i njerëzve të cilët kanë kalu nga një herë neve këmi hy në procedura të bashkëprejsa krejt, po në të cilat mrekullisht pacient sot e kësaj dite disa prej tyre gëzojnë shëndet jashtëzakonisht mirë. Ka ndodhë më ndër të partë, më kujtohet, ta them nështë si pak si shaka, kur vinin pacient të cilë kanë përjetu infarkt. Edhe disa prej tyre, neve i thojmë, kur ndodha ajo vdekja klinike, mandej pacienti reanimohet, po duhet të vendoset në për aparaturat respirator për frymarrje, intubohet pacienti. Ka qenë një, në ato fillesat e para, një hezitim nga kolegët të kryhen ato procedurat të cilat thonin shumë i komplikum, pacienti në për aparatura, i lidhën, edhe qysh me punu. Unë kisha punu vetëm për 6 muajshin e fundit të vitit 2016, kisha po për 1500 procedura në Turqi. Edhe ju them kolegëve, po thosh, ky është rasti më i lehtë me realizu. Qysh është më i lehti? Po thosh, pacienti është në sedacion. As nuk do kesh nevojë me përgatit, as t'jepsh anestezion, as pacienti as nuk të shon as një zonë, edhe as është me rëndësi as nuk ka me lëviz. Edhe një është që pacienti ka marrë një rrugë, po nuk hyre tash me ndihmu. Ai është veç se i shkum. Provon, hyn, kryen rastet, edhe fillon prej asoj kohë, edhe i thonë pacienti as nuk lëviz, edhe as nuk reagon, nuk reagon, e ke procedurën më të lehtë që mund është ti me kry, ndërsa po të ketë sukses, do të jetë rezultati më i mirë që kishte mujt me ndru një kardiolog. Edhe më që përmendet ju një rast, hy unë ndër rastet e para, sot është një ndër afarist, punon gjatë gjithë natës, nuk ndalet, shtrojnë këtë pash po ndëgjoj se kam sentu edhe motrën pacientit, vendosim bet kësaj rrugës për Gjilan autostradës, po shtron asfalt. Asfalt. Njeni nga afarist, vinë kështu krejt familja se kur shohin atë rast, shqetësohet sigurisht të gjithë. Gjithë familja e ndoshta edhe fisi. Hym brenda ashtu ti intubum, unë marrë dhe hy hapi anën e gjakut e cila është e mbyllur. Po kur neve nuk e dim për sa kohë pacienti është reanimu, sa ka mbet truri në iskemi, sa ka mbet i pa oksigjenum. Masi e hapi atë në gjakut, unë e shoh që edhe një anë të gjakut tjetër kishte kritike, edhe ndalim në një moment edhe i them vetës, unë hapa anën e cila është e mbyllur, po është edhe një anë e gjakut kritike që në shumicën e rasteve do e kishim lanë me kry më vonë. Thash,
unë do të mundohem prej anës time të jap maksimumin. Hy edhe hapi edhe anën e gjakut, anën tjetër të gjakut. Edhe i sanoj që të dy anë të gjakut. Edhe vendosim mjekim intensiv, mas një natë, 2 natë, mbajmë njerë të pushoj truri edhe zemra. Ai ngritet, sot punon, bile ka fillu edhe të konsumoj edhe duanin, dhe më kontrollat e i ka rallu, ato janë raste që me të vërtet... Edhe që mban mend, edhe që i interesohesh. Po ka edhe raste që, ndoshta edhe më shumë i mbajmë men ato raste që nga një herë dinë edhe të shkojnë keq, përkundër asaj që ti mundohesh jep maksimumin, shpesher rastet kur ndonjë të rallët, jemi mërzit më shumë, më njerë mjeku afër familjes është ai që ndjen dhimbjen më shumë ti për një rast të humbur. Ka emocion, gjendje emocionante. Po, sigurisht. Qyshe përcaktoni përmes cilës enë të gjaku, dhe më thonë nga dora apo nga pjesa? Ngujnale. Çdo akces, nëse po flasim për zemrën, quhet një farë metoda Seldinger, është një shpiks i cili ka nëpërmes telit si udhërofys ka bo procedurat nëpër enë të gjakut. Nëse po flasim tashti për enë aksesin, kemi disa forma. Mjekët e vjetër që kanë punu më herët, ende preferojnë nëpërmjet arterjes femorale ngujnumit, sepse për mjekën është më lehtë. A më lehtë është? Po unë ju them që neve jemi për pacientin ata që do duhet shërbim. Sot shoqatat e kardiologëve rekomandojnë të punohet nëpërmes dorës. Do të thonë arterjes radiale, ulnare, arterjes brachiale, që është më e vështirë për mjekun të realizoj procedurën, por për shkak të mobilitetit pacientit është shumë më e lehtë, pacienti mund ngritet më njëherë pas tentimit. Unë kur kam ardhur nga Turqia, atëherë kam apliku shumicën e rasteve aksesin radial. Bile shumicën e kohës dorën jo dominante, nëse pacienti punon me dorën e gjatë, unë kam bo dorën e majtë. Dorën e majtë. Që të mos ketë se nesër qarkullimi i gjakut mos i preket. Edhe sot rekomandohet punohet nëpërmes dorës. Qoftë edhe infarkt, qoftë edhe procedurat ma tranga, trungut kryesor, ju përmendën. Unë ndoshta nuk kam edhe aq kohë të prezantoj gjithë ato punime, gjithë ato punë të cilat i bëjnë në punën time të përditshme të intervencave koronare. Ka raste që me të vërtet nga njerë, unë s'kom rri ende të shoh ndonjë kongres qasi raste çfarë i punojmë, ose të publikohen. Me të cilat përballeni ju në... A arrini me i regjistru? A i regjistroni tani? Po, i regjistrojmë edhe i arkivojmë. Edhe çdo pacienti, pasi që të rikuperohet gjatë qëndrimit në spital, gjatë lëshimit me flet daljen, ne punojmë një shemë në cilën përshkruajmë ku në çfarë vendi kemi punuar, edhe pacientit merr si një dëshmi, një CD, një incizim, ku ne dokumentojmë gjithë punën tonë, çfarë kemi punu në enë e tij koronare apo pacientit. Do më falenderoj, po shkojmë me një blok marketingu, edhe pastaj po kthehemi, po vazhdojmë bisedën, për të cilën krejt jemi bos sy e vesh. Edhe Miria, edhe Lora, edhe Viki, edhe sepse bëhet fjalë për na duket që organi kryesor. Kur të mendosh që po nuk u shqy prej zemrës truri, edhe truri bjen para kësaj, po na del si motori kryesori. Varet se she, po ti pyesësh neurolog, ata thonë trunin. Ne do të thojmë zemra. Kardiolog thonë zemra. Eci me marketing dhe kthehemi. Doktor, jemi të zemra, se sa të dëgjojmë diçka kapmi për zemrën, është një farë kështu, ha? Edhe e ke po më dhem zemra, jo, zemra nuk dhem. Në realitet, a dhem zemra? Në realitet, ngushtica e enëve të gjakut, edhe mos furnizimi e vetë zemrës. Zemra është pompë, e cila roli i saj ka të bëjë me furnizim, me qarkullim të gjithë organizmit. Por zemra si pompë ka nevojë të furnizohet edhe vetë.
kurrent e gjakut janë të mbylluna, atëherë ose të ngushtume, themi në përqindje, në masë të madhe, atëherë mund të kemi dhimbje të gjoksit, për shkak se nuk kemi furnizim mjaftueshëm. Aty janë gjendje metabolike, mos pastrimit acidit laktike, kështu me radhë, edhe rastet kur kemi dhimbje në qetësi se neve për çdo ditë miremi, edhe është një thanje gjatë diagnostikimit pacientit që një anamnezë e mirë përban më shumë se 50% të diagnozës. Zemra si muskull s'ka se si të na manifestoj dhimbjen, po ajo bën përhapje të dhimbjes edhe të manifestimit saj në gjoks. Edhe kryesisht rastet ku ndodhin po të kenë karakter kardiovaskular në qetësi, domosdoshmërisht në çdo aktivitet fizik apo në disa gjendje të tjera manifestohet në aktivitet fizik një dhimbje edhe më e rënduar. Edhe më e rënduar, edhe më. Si sillen pacientët pas këtyre operacioneve, në fazën post-operative, të ne për shembull? Sa kemi edukim shëndetësor në këtë drejtim? A i dëgjojnë pacient edhe familjarët e tyre, unë mas çdo lëshimi që bojmë në shtëpi, ju jap që të gjitha dhanat, mundona të shpjegoj, po atyre se si duhet t'jenë me terapin, me aktivitetin fizik, me ushqimin. Se ju ndaj në proporcione rëndësinë gjithë se cilës sjelljet pacientit. edhe sa, step by step? Duket nga një herë që pacient janë ende në atë situatën e stresit edhe sikur nuk ndëgjojnë. Cilat janë gabimet që i bojnë? Po shumicën e herave pacient kur shkojnë në shtëpi se neve i mobilizojmë më njëherë pacient. I themi pacientëve që duhet të kenë aktivitetin e shtunë fizik. Shumicën e herave kur vim brenda e pyetja unë ke filluar të lëviz çase jo doktor thot unë nuk kam guxuar me lëviz se shkojmë vizitor në shtëpi. Edhe njerëz laik që nuk e marrin vesh informacionin edhe më erdh i afërmi edhe më tha ti nuk bën tash me lëviz as pak. Qëndron në shtrat edhe bën këto janë gabimet e para që i bojnë. Pa dijen e tyre, gabimet tjera, apo të themi veset të cilat ata do duhet t'i largohen, disa nuk kanë mundësi t'i përmbahen, për shembull largimit konsumit duhanit, dhe alkoolit, ushqimeve. A nuk i tut bolla jo? Nga njëherë ata që nuk friksohen, ne e kthejmë në shaka, e thëmë, po ti po deshe stenta, ne këtu jemi për atë punë. Po deshe na do vendosim stenta rend. Ma shumë se nons. Po kjo ndoshta është biseda me cilën neve i rikujtojmë atyne rëndësinë e kujdesit post-operator. Si e shihni të ardhmen e trajtimit smundjeve të zemrës? Teknologji apo parandalim? Sigurisht që parandalim. Çka ngërthen e vete parandalimi? Parandalimi ngërthen e vete te ne fillimisht edukatën në cilën neve do duhet kuptojmë që do të kemi kujdes në aktivitet të shtur fizik. Do duhet kemi kujdes në ushqim edhe të largojmë veset e këqija. Sepse jo gjithherë neve mendojmë që smundja kardiovaskulare ndodh në moshë të shtymë. Unë kam raste shumë të moshave që ndoshta në 20 vjeç kam vendos stent. Smundja e ngushticave të anëve gjakut, smundja aterosklerotike fillon qysh në moshë të hershme. Sot neve shohim moshat tona e të rive tonë me mbi peshë, me aktivitet të mangët fizik, nuk ka ndonjë përkujdesje. Veç në kompjuter, veç në telefon, ullur. Jeta sedentare, ushqimi pa kontrollum, domethënë yndyrnat e tepërta, sheqernat e tepërta, mbi pesha, aktiviteti mangët fizik, mandej konsumi këtyre pijeve energjike me sheqerna, e gjitha këto, na bojnë që të shohim në moshë të hershme këto probleme. Tash themi të drejtën, ndoshta edhe nuk kemi hapësira të mjaftueshme
ku neve do të duhet dalim të bëjmë vrap në natyrë, por rekomandimi është që spaku duhet bëjmë 5 herë në javë. Minimumeve është 30 minuta të kemi eci apo vrap, eci me vrap, ose eci më të shpejt, është minimumi që neve do duhet ta bëjmë. Ndoshta shumica nga neve mbesim gjatë gjithë kohës në makinë dhe nuk dalim, nuk bëjmë ecje. Sot Kosova posedon palestra të shumta ku njerëzit do të mund të bëjnë edhe palestër, aktivitet fizik. Si është të përballësh çdo ditë me jetë vdekje? Emocion goxha i madh, çu e menaxhon emocionalisht këtë gjendje? Po, çfarë them? Un kam baban që është 78 vjeçar, kam diferencë me të më shumë se 30 vite. Edhe nga njerë krahasohem i thëm, unë njerëzve pa mi shiqon flokët e mija, jam më i thimë se babajem. E përmenda unë qysh më herët, çdo rast është i veçantë, neve mbajmë kujdesari, jeta e mjekut është gjithmonë e ngarkuar, neve asnjëherë nuk e dim se çfarë rasti do të punojmë. Ajo është adrenalin e momentit, ajo është planifikim i momentit, aty ndohet jeta vdekje. Edhe një mjek, ndoshta me kohën fillon edhe të forcohet, nuk do të thotë që ai do bëhet i pandjeshëm, po ai bëhet më i pjekun, më i kujdesshëm, edhe ditë veproj më mirë. Menaxhon edhe me streset e larta. Edhe streset larta. Është një sindrom që quhet burnout, dhe është situatë kur profesioni e djeg mjekun. Neve ndoshta mundohemi, po kur nuk mund ta menaxhojmë stresin që neve kemi përbrenda. Është kënaqësi shumë e madhe kur sheh rezultat, por unë them çdo humbje, çdo mos sukses, çdo pikëllim më njëherë mas familjarët ose ndoshta më herët e përmenda na atakon neve. Unë them që mjekësia ose ai që do zgjedh ti përkushtohet këtij profesioni human, do të duhet jetë një njeri i cili e ka me të vërtet vetëm pasion. Sepse mjekësia nuk mund të ketë një mjek të suksesshëm, po nuk e pati pasion edhe po nuk do të jetë shërbim, se është gjithmonë shërbim 24 orë në shërbim të popullit, të përmirësimit shëndetit, atëherë nuk do të jetë i suksesshëm. Këto vujtjet për jetime se ndodhin nga njerë edhe kolegët e mi që me të drejt, mjek të ri, janë të zhgënjym, nuk ju ofrohen aq mundësi të marrjes specializimeve, të punësimeve, kanë sfida të ndryshme, ndjehen të zhgënjym. Unë prap vi në një situatë ku them edhe kush e di sa herë t'isha kthy, më i ri, unë prap do të kisha zgjedhur mjekësinë. Edhe sot e kësaj dite mendoj që më përmbush mas shumë ti mjekësia. Edhe ai që po mirën të shto makinat, ato super fast charging makinave, një rast i mirë, ajo është super charging për juve, po dhe largimi i stresit. Edhe krahas këtij stresit madh, kësaj pune intensive, edhe besa është shumë emocionale, s'ke hezituar ndonjëherë me i thonë vetes pse zgjodha? Jo. Po them për tek pacientët. Cilat janë simptomat që nuk guxojnë njerëzit të injorojnë në asnjë mënyrë? Njerëzit nuk guxojnë ta injorojnë, ndoshta ajo që do të sjellë rrezikun më të madh është dhimbja e gjoksit. Momentin që paraqitet. Tensioni më hershëm? Ajo është një paralajmërues i mëhershëm, i cili manifestohet me tjera simptomatologji, për shembull me kokëdhimbje, me ushtim të veshëve, me marramendje, po një stad të mëvonshëm edhe mund të dëmtojë zemrën.
atëherë nuk kupton shfaqjen e lodhjes, plagështisë, frymëzanjes. Këto janë gjitha simptomatologji që ne nuk duhet t'i ignorojmë, sepse këto më vonë do na kthehen bumerang, edhe nganjëherë mund të jenë veçse në masë të madhe ku do dëmtohet shëndeti i pacientit. Çfarë do të ndryshoje në sistemin shëndetësor nëse do të kishe mundësi për faktin që ke punu një kohë të gjatë në ÇKUK, në shërbim shtetëror, tani je në atë privat, punoni në Aloka edhe e keni ordinancën tuaj. Me keqardhje them, ndjehem keq që është dashtun të shkpos marrëdhëniet me ÇKUK-ën, pa dashje, por mendoj që sistemi shëndetësor duhet lihet rahat, suportohet shumë. Jo të përfshihet politika. Të lihet rahat e të suportohet shumë. Këtu marr një shembull të thjeshtë. Neve çdo vit regjistrohen në fakultet të mjekësisë dikon 160 studentë. Edhe po aq kohë, aq numër për shumë vite me radhë, janë edhe 150-200 që dalin në pension. Këta 150 mjek që do duhet diplomoheshin, si pasodës mjekve ka gati çdo vit që nga 200 mjek dalin në perëndim. Unë kam vllaun në München, punon anesteziolog, e kanë marrë produkt të gatshëm, gjermant, e si kanë dhënë atë. Sa vjetë kemi kriju atë? Po, për sa vjetë kemi kriju? Ja, 27 vjetë, ha? Ashtu. E kanë marrë produkt të gatshëm, ai punon në München anesteziolog, vetë të jepte kontribut në vendin e vetë. Veç ju s'keni menu me shku? Unë nuk kam menu me shku, edhe as do të shkoj. Po, të jakus me duar profit, këta mjek nuk shohin perspektivë, kanë të lashe të ndryshme. Prej marrjes specializimit, vonjësave të shumta, duhet çdo vit ketë specializime të ndara, të planifikuara. Nuk mund të jipen, ta marrim shembull, ka para 3-4 viteve janë dhënë një ministër ka dhënë 50 specializime në kardiologji. Kush ka dash me marr? Tash ato krejt dalin si kardiolog, ndërsa kush do të mbetet të ofrojë shërbime më vonë, se është tërmbush numri. Kemi pas mungesa të anesteziologëve, tash shohën planifikime të cilat nuk janë të duhura. Jo të duhura. E tash këto që e përmenda, këta mjek kanë filluar të dalin jashtë. Dalin 200 mjek jashtë. Ata që regjistrohen. Kjo për periudhë 10 vjeçare në Kosovë do të ketë probleme. Edhe 150 Edhe 150 pension, neve i kemi dikon 4.000-5.000 mjek në total. E neve mas 10 vjetëve do t'jemi me 3.000 mjek mangu. Për këtë nuk me ndonë askush. Kur kam qenë prodekan student, bisedohi, profesorët e mi që i dua shumë, e që nuk jetojnë më Hashim Maloku e Jusuf Dedushi, më thonin, ti duhet të propozosh që të rritet të mbahet ky numër, sepse nëse vazhdojmë në kuptimin pozitiv të prodhojmë mjek me këtë ritëm, deri në vitin 2020 nuk e mbulojmë akoma për kokë banori numrin e mjaftueshëm të doktorëve. E tash po i humbim, jo mirë. Po i humbim. A ju ka pyet ndonjëherë kush prej ministria, a jep një mendimin, a jep ndonjë mendim, çfarë? As ju ka pyet. Kjo nuk është të duar trokit, po i duar trokasim në punën e tyre të do. Unë njëherë njënit nga ministrat i pata shenu, se ministrat kur kishin nevojë nga njëherë ndonjë rast me shumë afërsi u ofronin të përfundojmë ndonjë rast ndonjë të njohshëm tyre. Edhe njerë fillun ata, në vitin 2019 kemi bon ÇKU 3500 raste. Edhe në atë kohë lista ka qenë 0-0 në kardiologji intervente. Edhe mandej fillun menaxhmenti, ministria, të fusin dur, të ndërhyrjet, shkarkun jeni nga drejtorët kolegët e me të atëherë kardiokirurgji, kardiologji intervente. Neve fillum disa reagime,
edhe Si veti kush? nuk na pyeti kush. Sot, kolegët e mi, pavarësisht që në QKU, kolegë edhe të ri, punojmë mjaft raste, por është një çudi shumë e madhe si mund të mbesin në lista të pritjes 3500 pacient prap. Shumë, a? Pse? Shumë. Është një pyetje që duhet dikush të jap një përgjigje. Edhe thash, janë gjitha këto që i bëjnë mjek të ri të mos shohin perspektivë. Se ka mjek shumë të mirë, ka mjek shumë të zellshëm, shumë punëtor, Të jashtëzakonshëm. të jashtëzakonshëm. Edhe mund të them që gati që të gjithë mjekët që dalin nga Kosova në për perëndim janë jashtëzakonisht suksesshëm. Pse mos sjellin në vendin e vet? Pse neve t'ju japim produktet e gatshme perëndimit? E neve do të mbesim një ditë keq për këto shërbime. Orë të gjata, po thuj se tërë ditën në punë, si ndikojnë këto orë të gjata në raport me familjen? T'ju them të drejtën, do të ndaj një historie. Bashortja ime, Drita, e cila është suportuesja më e madhe, shtylla e familjes tonë, Angel i familjes tonë, në këtë emisionin e ju ndëgjohet këngë humore gjitha këto. Ajo e realizon atë, unë nuk di as të këndoj, pas kam kohë të këndoj. Ku shkojnë shpi Dritën e gjej me muzikë, me gjallëri. Ajo po të mos ishte, unë sigurisht që në dhe të isha ky që jam. Qëndro këtu? Po. Drita, i dëgjove fjalët më të bukura që ti tha doktori. A na të duar të rkasim e të përqafojmë prej këtu nuk? E thash, Drita është shtylla e shtëpisë, me 2 fëmijë. Janë të rritur, po shkojnë Janë të rrugës tuaj? rritur. Më duket djali si vjetë përgatitet, po të ketë fatin. Unë nuk e kam motivu, as stimulu. E përmend atë Po darë dhe pikë në ndarë, do të duhej. Ajo do varet, ai do duhet ta gjej rrugën, se nëse neve bëjmë presion, e përmenda më herët që ai nuk do të ketë sukses. Ai do duhet ta përqafoj vetë, ta donë vetë, neve si suportus unë do ja ofroj dijen time, por që ai duhet të zgjedh. Drita, ndoshta është ajo që e kishte më qef që quni jonë të regjistroj. Edhe djali të bëha doktor. Të bëha doktor. Njësoj sikur nana ime, ajo thoshte, fillim, unë jam djali ndër 5 fëmijë, jam më i vjetri në familje, edhe thonë të nana, kam pas ëndër të më bëhet një djalë mjek. Asa ju bën 2 mjek. 2 djem ju bën mjek, po që tash ajo në ankon që të dyve, nëse se sa kemi punën të vështirë. Për ndryshe, para disa viteve, unë do të që mbaja 11 kujdestari në muj. Edhe kam llogarit, ashtu më ka ndodhur një 3 vite, diçka kam punu me këtë ritëm. E llogaris që një vit, ndoshta për ato 3 vite, një vit të tanë, unë kam qëndru vetëm në spital. Drita ka qëndru me këta fëmijë të vegjël, në edukimin e tyre, unë në kujdestari. Po ka qenë gjithmonë ajo që ka përkra, dhe ka qëndru shtylla shtëpisë. Deri sot s'u lodh me ty. Nuk është lodh me mua, po paktën ndoshta në mua nuk ma thot. Po jo, mendoj që tash si munduam edhe unë të jem më i kujdesshëm, pak më i lirë. Bashkëshortja ime edhe është mësimdhënëse, jep një kolegj me energji të ripërtritshme sen. Kemi pasën periudha ku jemi ndalë dhe kemi diskutu punën e karrierës. Ajo ka sakrifiku më shumë se unë dhe ajo çdo ditë mirët me që të gjithë neve, me prindtemi, me mua, me fëmijët, edhe Drita ka sjell dritë në shpirtin tonë. Sa bukur kur e dëgjon një burr vërtet që falenderon njeriu që bën gjithë atë sakrificë. Sa parë inteligjencë.
A mund të arrish të lexosh literaturë tjetër, romane, libra, kështu, apo vetëm ato shkencore? Të thënë drejtën, po, unë nga një herë jo të lexoj, nga një herë mundu dhe i mbromjet mos u shehem. Po, mundohem, aq sa mundem, mundohem të lexoj. Neve duhet të jemi gjithmonë të updateuar me informacione përmenda, unë si vjet s'ka mund të shkoj në këtë kongres, ndoshta më vonë ka fundi verës, kemi sakrifiku për shkak edhe djalit, deshta që ju tregoj edhe një diçka, neve çdo kongres përpara që dilim, janë ato ku neve mund të bëjmë ndoshta një shkputje prej punës. Edhe e din që të gjithë kolegët e mi, unë ndoshta as në një kongres nuk shkoj, po pa qenë edhe familja bashkë me mu. Unë do jem pjesëmarrës në një kongres, ata do jenë afër meje edhe do shëtisin pak ato momentume sa mund shkute. Nëse bëhet për fjala për Parisin është mirë. Po, kemi qenë Paris. Po, kemi qenë një herë, po sigurisht. Doktor Inderum, asnjëherë nuk është të thënë për të thënë edhe për të dhënë të tërën, bile juve ja u kërkojmë në vazhdimsi këtë që bëni çdo ditë, që jeni shpresa e pacientëve, jo vetëm si mantili bardh, po si një emër i realizuar, i formësuar në aspektin profesional të niveleve botërore me të cilin edhe krenohemi, po e thamun e këtë. Falenderoj shumë nga zemra që ishe sonte me ne. Falenderit për ftesën. Doktor Agron Qerimi, ishte kënaqësi. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Lora. O, mirëmbrëma. Boba e do Kosovën. Shumë. Edhe Kosova do në ty. Apo a? Kosova ime e dashur. E fort. Stabile. Si Gjermania. Asgjë nuk rëvit. Ka koqit, bo pëzita dhe pëzita kanë koqit këtë. E kanë shkel fort. A kanë koqit. Ngëm, qënë pëzita thujnë. Ne e kemi kandidatin, po diçka matematika s'pë në del. Opozita thët, Bob, na matematikën të bujmë notën, e që kandidatin se kena. Populli nuk i ka numrat. Se mi pos numrat, mas por i morëm që ata numra në thes, i qojnë atë zërreja. Edhe i thujnë a zërrejës, me rik ta numra në ngrio, se s'ke pos nevoj me në shtejtu rrymën 16%. O, qaj nishi po më dhenë. Nishi? Nishi, 16.1. Se me na pas fut, 15.99, na i shumësu. Se na me 99, gjithë na kanë bu bëdo. Po, dhe ke menu 15. Gjithë na kanë bu 15.99, hajtë boje. Edhe për një menajmë, këta pozita po thujnë, na nuk e ndrojmë kandidatin. Nuk heqim dorë për kandidatit. Pozita? Pozita po thëtë, nuk heqim dorë për kandidatit. Albulinën. Opozita nuk heqim dorë prej inotit. Ama! Populli nuk heq dorë prej hallit. Prej hallit! Gjithmon hallit. A ke lujtë bërna e zhëllën e jenë? Jo. Pishpirik më lujtë. Pishpirik? Po. Pas ki faj, se ti remet si pishpirika si jone. U më të më lujtë pishpirik. Ta jënë si ku të lujtë unë. A ke po unë. Ti ki letrën, unë e kom letrën. Ti ki letrën, unë e kom letrën. Po se ka numrin. A numrin se kanë, ma. O, na em, këta nuk jënë të dosh me bo qeveri, ose, o burra, bëne për ke qeveri, ose bëne na i dorsëm. Bile! Ta bëne i dorsëm, a mo budol mës na bëjnë. Sërës, që këmë të na bu budol. Një deputet e kumë vlerësu që është i barabart me një kërë në komunikacion. Vare qëfar kjerë, që ka i ka thu? O, s'ko lidhje, qëfar du shkere. A disa tronë jënë ata? O, zëtë një, si me... 100.000 mu zjedhë, se lene mosa me i morë të nej. Si me pos kjerën 200 euro, si 20.000 euro, 2 në këllon për rinë. Barabart. Edhe, një deputet është i barabart ma të kjerën këllon. A ki po kjerën këllon që është bën zhurmë. Rënë si hët, edhe shkën i thu. Edhe shkën në fund i thu, pëse po bën zhurëm? Ty be vlonë në Spotify, po këta tjertë kanë faj. Edhe deputetin ku ta vesh, të nuk s'kun pas faj, po këta tjertë kanë pas faj. Apull... Qysh besëm pa, 30.000 që të kesh?
E, po, shprom s'ma qelë që telefonin. Edhe. Shkom s'mire, po, s'livrit më shka ba me Ja, livrit. po, që jo. A besën që gëzuna, hajde dhe të qëto. Gëzuna, qëfar marteset lumëtër keni. Po, a? Qëfar familje lumëtër. Ha. Që do të Merë lakmi oj lorë. Ngëm që apjo thëmë. Hajde. Se për një martes të lumëtër, kanë thonë gjithë. Njëri gjithmonë ka të drejtë. E aj tjetri është Naimi. Mirë me duke shti kur të shoh e si ta thën e nuk di si ta tregoj se sa shumë të dashuroj nuk është do ta bardhëzi e me jet e nuk kaloj e nuk është vetëm pranver ka dhe bor e ka dhe a e di se në këtë bot dashuri nuk ka palot Moja e di se në dashuri sa ka mujtje është lumturi a e di se në këtë bot dashuri nuk ka palot Moja e di se në dashuri sa ka mujtje është lumturi Sa e mirë me duke shti kur të shoh e si ta thën e nuk di si ta tregoj se sa shumë të dashuroj nuk është do ta bardhëzi e me jet e nuk kaloj e nuk është vetëm pranver ka dhe bor e ka dhe a e di se në këtë bot dashuri nuk ka palot Moja e di se në dashuri sa ka mujtje është lumturi a e di se në këtë bot dashuri nuk ka palot Moja e di se në dashuri sa ka mujtje është lumturi A e di se në këtë bot dashuri nuk ka palot Moja e di se në dashuri sa ka mujtje është lumturi A e di se në këtë bot dashuri nuk ka palot Moja e di se në dashuri sa ka mujtje është lumturi A e di se në këtë bot dashuri nuk ka palot Moja e di se në dashuri sa ka mujtje është lumturi Ha, Naim.
Hajde, kalem. A thash po vjen. Ha? A thash po vjen. Po thash, jemi në bajiz, më shumë. Bajisim ko se një grus të edhe më ke lukse, diçka. A po? Kështë të ketë qëmë të mjeki. Kështë të mjeki 10 euro një kontrol. Po? 20 euro i loqet. Ha? Kur gjëhesh? E qojmë është dëfaru i mbajis, të pëngjatë. Të salivje. Të salivje, sultan. Edhe? Ne bo me pi uj, salivja se dja ko luk, tha s'ko, a gurti përbin. Po, a? Ja, më shtë një, a ke po që shkënën? Edhe a kundat e zonit të nresh. A ti nresh, a? A po dë me të quni dit. Ani? Veç rruje se përbin zhobën si gruja jam. A ka përbia? E ka përbin zhobën. Qysh bre? Po s'ka dit me pi uj, të njerë na... Unë jam profesionist, se ti din ka tonë kum rujt ljop, balica shkilken lëq, tak në rek, kur këfilët uj që të pisha uj. Do të mi fry zhobë, sa e s'din gojt hin. E ka pi zhobë të ke pëm një vrit, hajta që të cuf. Sa zhapinin e kum përbijur në ka tonë, hej, veç e lujt e bishtit, tak, edhe i rrisha votë, dhe kisë mujë, dhe që kush kej me këmë një vërë, këshëra pe qetë kënej. Po, se di mes me nejtë, kam mishteri. A po? A keni që po fry ka pak? Qa po frynë? Po që s'fale, po frynë e grove. Jo. Ti je kështë hirët. O, ta je kështë i tonin përveshi e kopi. Përveshi. Mos, shuj se... Tak, ta që s'jashtë. Shuj se po t'vjen dikush, po t'vjen. Hajde. Po t'vjen dikush. Pak ma sërjaz, najmë se me ty kam Po pateklisht. s'ka problem. O, zot. Hajde, urmani. Ku. Qëshini? Mirë shete. Hajni mirë. Mirë. Kalem falturi, nashta keni për mu. Mirë më vjen Që shumë. s'fale. Për çfarë arsye erdha? Përzime, gjenë, s'ko nevoj me të prezentu. Qa ka problem? Hajde ma qëtu. Çfarë kam problem? Po? Ullu. Ullu, se Ullu më njërë se pas ka shejtan najmë, pas ka e gjenë. Po, a? Po, shaki? Ke trupi po më dham. Apo dridhesh? Krejt me ku, me dur, me krejt janë kam dham. Onra? Ondra s'po më loj rahat as Aj, një pikë ku gjumë. najmë shka pas ka duhe 20 euro pasha zhu. A po? Onra po? Po. Burri s'po të trajton që shdohet? Absolut hiç. O, dreqi, hon, Hiç, ta hiç, burra, hiç, që varova. mishterike, që të dice e kryta. Në ranë jena të prit. Jo, e krevke, tresancën e dytë, a di A çfarë të burri kam ko? boj hajr. Po. Po, a di çfarë burri ko? O, zoti ja vrofa burri. Këtë dyonja e ka një natë, vishë pse ka grunë e mirë. Po e di. Po, pasha zotin, një mësysh e kanë morë. Po dridhesh, a? Po shumë, që tash për më talesh që më ka rukë një farë presioni, një farë stresi O, dritët. kretë be ka me të hik. Se unë të hik i gjendë se pas ke gjendë, a ka marë mësysh, bërna e më pasha zotin. Hajde këtu. Ama dorën këtu. Qore tash, e gjini leviz, ku ta preki, unë e ban, ku të dhem dije që të është. Hajde, ka dal. Au! E, që të është. Tëta! Shtetë mirë. Tja kënej pak najnë në të të mirë. Aha, ne. Të rrët, nona, të rrët. Bishti qenit ka qepit nusë, bishti qenit ka qepit. Ne, ma vozi, ma pruni zoti, na fotin të shkini. Bishti qenit ka qepit punit. Bishti zhabinit, tëta! Ja, ka da, fillës pa. Qërë nejmë, ku me që? Që tash ku me dole gjini. Kur? Tash sa i leviz. Hajde ka dal, hajde ka... Ep që tërë. Najem, te mishicat, ja ka që tërë ta koti krejt. A po, a? Që te ka këtu. Tëta! Që të so? Të rrëtë. E më kalem të në fokës e fokës. E më nëjmë, së të sholat hiqen. Tu heqin qitë këshia të ratë në i ma botin qafi sholat. Të rrëtë të këshirati në imi të shkus. Të rrëtë. Tëta! Fillë. Qëre, a tu heq, a e shliru pak. Pak po. Ti për mdo këtë pak pas këtë problem me burë. A, shka janë bo këta burat, më nëjmë, shka janë bo pasha zutin. Shumë. Që sa e martu? Që një vjatë. Që një vjetë, a? Atë ka rajt pa o martu, ja ti bëj kushtet, blej, kërë, blej, këto. Gjithë shka më ka rejt. Blej e këto, Audin, Audina, mëse ka morë me rente, Audin. Këshure najmë që shi di senet. Teremi. Teremi ka rajt që ka morë, që loni. Mëse ka morë me rente, Audin. Po më duke që... Po nuk i kum besu fort. Në Ka rente- menu që është i vete. A unë qelë burët pak. Po. O, zoti i vrofta tina. Se dhe njën ja ko qelë për i ka nërejt, i ka milë të disa. E zoti ta vrofta të burë, ti nga të gjithë i dorët. Keti kanë fojt, atë rajti dheri sa u martu, po. Po. Që i kënë diskote... Që sos ke hongër peshk? Se moj men. E, moj qyqe. Po ti pëse s'pjashtër nga pak burit. Shoqet e tua këtu, 200 km shkojnë me hongër peshk edhe nuk e hajnë, vish digujt. Cak, na jenë vish me bo storje. E ti qyqe që shka je bo? Ore për që një vetën asë një herë, asë në kafe që më ka qitë, se jo me shku në restorana me hongër Ta ka peshka. zona e peshk në pusht balicave të të vogët e të hajnë. Po. Marë me bo snap me ta. Ku me që nga të një martuar? Në ka të. Apo shë që ti di krejt, që ndurë pisho. Ku për ty? A të nga
Wallahi gjina të ndjekë të qërë më dërke femni, me mora të burë keq. Pa edhe hunën është tremë të paska. Që këtë pisho këtu, ju femnat po ngulli, me atë e fmis. Nuk je vetë me më së ba marak. Që ka matë mira së ti po kanë mo shudeta. Të djeta martu 40, që t'ja prisi se hiret. Ty e Aje kem... dhe najstina. Ja, për ty po foli mirë. Po t'ni. Kur bohën një vjetë të saj, mos më edhe me lan burin. Ngëm ti mu, heqo të qofësh, një vjetë e martu, 7 zonë si? Jo. Me vjellë kështu jo, najsen? Jo. Mu më mu, thërë burin telefon, thëj sytë mos t'i pofsha. Unë ta gjoni djallë të mirë, po nëse s'do djallë të mirë, që ku e ki? Që ku e ki falturin? Që ku e ki falturin, kështu o pasha zotin. Pesh, 3 herë ditë. Balenën ta binë shpi. Po s'ka nevoj balenën. S'no pa ki më knash, telefonin ta bëj matrevin. Kushtet t'i plësaj. Kjerën s'ka nevoj me morë në rejnë të moment kesh këtë dëjonja. Si kur zoj, parfimin, kur ta qeq plumat në tuk, i qetë për jerës të fort. Gjenozën një një. Pa të kërë telefon burit, të si kështë të po. Që s'pa kesh në im? Pasha zotin i arqerja. Wallahi ka arqerja. Ja po t'i nuk tjetë i furta, kështu në bësh parë Na ema, është e vërtet që apo më thët? Është i vërtet që apo më thët? Dhe i sëtë s'm ka huq. As ka huq, a? Që ka me të fryë dhe ty së ti kitë bone, më s'fëll. Po, mirë. Kap edhe telefonin, Thire burin, thëj sëtë mos t'i pofsha. A e di numërin për mesh? Po, ama se për mesh. Veç për thire pa numër se më kohat Jo, nëna. më stanin. Pi hoqës të jenë, pi falturit të na ta heki, me ftyrë, këthema. Pe për sha që s'bone. Thire thëj sytë mos t'i pofsha. Mirë është. A pi që ngrën? Po. Se qelbava kise pa numër. Jo e qeli. Alla, Bërtiti. Ta hongë dreqi qelin, thëj. që ti? Gruja ka të kush je. Po, me një numër tjetër të këmë thirë, jam gruja jote. Të lumt. Nuk, a dhe për shfar arsye të thira, nuk du më lajmëru mo, se jam, po të regaj që më së më lajmëru mo, se jam dashuru në unë në faltor. Në faltorin, po. Të mi plëpë, të kushtë të më t'i postë. Këre gjona qatë më ke thonën, as një cakta nuk janë. Edhe thëmë ke bon, presim si qik me të lajmëru në polici, thujnë bolë kështë. Po, edhe kërejt, bune lajmërove, dje që ka më të lajmëru. Ti lajmëruat, ty thëj po të lajmëroj. Ti oj qyqe. Une po se po, une ty ko më të lajmëru, po se po, se më ke bo me trauma. Më ke njësë më mlonë me pseopate, më qunë në emergjensa. As këm fjeta si që sa e martu, thëj. Te edhem fort mi që ne vetë jemi të martu me nuk kam kurfa as një dit lumëtër se qysh martu në shumë shoqet të mijat. Më ke prytë në tu gjona, s'mi ke bo, jëm dashuru në faltorin, ma më së merë me mu kur njëtën tone. Kuptove? Pesodit jam gruja faltorit, që mere që së mbeson mu atere. Veç kalë mirë. Alo, ku je vre ti honë shtremt, që i torturon gratë, ha zoti. Ka ne tuti, që është ka po të thamë. Qika veç ka s'ka katranu, me bombet lajmëru në polici. Ditën tonë s'ki me po. Pesodit kjo është gruja jem, se unë e pi trajtëri mirë gratë. Po, e treta vala. Kur dish me trajtëri dhe je i zoti i ma gratë. Kur s'din tikin së kur tiket, një grua ke po se ke tranu. 3 kam edhe për marak pi trajtëj. Pasha zotin, edhe herë thirë në qitë numër. Ja thirë grumë, mos gëza me thirë, kjo është i shiot. E jam e pisodit. Hajtë me së më firma. E kry tonë, me slamat mos e ta msheli telefonin. Hajtë. Qa tha? U kry sa puna, mo pisodit tha me to s'kam punë. Veç gjilë pre që atje harin ja pash, se unë ca ko është tajtë për papore e kisët. Hes, najmë. Shkoj, e treta. Pasha zotin më mgu muë të mjekësi ke dështu. E di të mjekësi si e hikë që për kënej ka pak edhe atë të fërës ka hecë, moderator s'po të hecë ka pëqit falë, ndesh mi botë i 4 gra. E ti që ka nëlle me mamytë dhe mund shejtonin, e? Po nashtë ta kitë bone po drejqin se ko. Kështu që heca ma shpet në stomikë se jetë. Ma shtu si një herë, po të i këtu. Një dyjon që si shunën e mu. Kemi kaluar në momente promocionale. Këtu në sheqin e fjallëve se mire, këngës së bukur, defilojnë zërat nga më të bukurit e gjithë hapësirës shqiptare. Një tillë do të vinë në vazhdim. Ajo është 15 vjeçare, por ja ka bërë bam edhe bim që në paraqitjen e parë. Zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, Besarta Kukaj.
E Besarta, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Si e Besarta? Shumë mirë. Si shkoj rruga nga Tirana në Prishtinë? E mrekullueshme, gjithmonë për të ardhur në zemrën e Shqipërisë, absolutisht që nuk lodhesh. Në zemrën e Shqipërisë. E po, unë mendoj që këtë ta kam kthyer bash pik për pik, se unë gjithmonë tham në zemër të Shqipërisë mëm në Tiranë. Absolutisht. Po kur janë Tirana Prishtina bukur është. Absolutisht të dyja, nuk mund t'i ndash dot. Jemi vesh edhe njëjtë? Po. Bardhë zi, mirë Besarta. Është bukur që të kemi mysafire këtu dhe sigurisht për të promovuar një këngë të bukur, por tingëllon shumë bukur dhe interesant që është këngë në tabanin e folklorit. Kush e ka bërë këtë këngë? Rifat Maxhuni, e përshëndesim. Tekst, muzik, Rifatit? Orkestrimi është nga Arben Bytyqi, të cilin përshëndesim gjithashtu atë, me orkestrimin dhe diçka të mrekullueshme, si gjithmonë. Dhe sa aty ka qëndruar fort Besarta Kukaj. Besarta, tironse, puro? Po. Ha? Po. Origjina prindërve të mi janë nga Puka, por që unë vetë kam lindur në Tiranë. Nga Puka. Po. Rraka dhe Puka e Migjenit. Ha? Po. Nga vendi i artistave, le të themi ndryshe. Absolutisht. Po, ata një gjenerate re dhe është bukur që në tabanën e muzikës folklorike, popullore, e gjenë veten. E ke menduar ta ndryshosh, ta bësh më moderne, apo? Po, në fakt e kam menduar, bile se kam menduar ta kthej edhe, domethënë, në gjuhë të huaja, por që shpresojmë të shojmë. Rrugtimin e kemi të gjatë, kemi kohë, por që si fillim po përshtatemi dhe po qëndrojmë tek folklori ynë. Tek folklori ynë. Ishte kjo dëshire juaja, apo ta imponoi dikush? Ky ka qenë një pasion dhe një ëndër që kur kam qenë e vogël. Kur ke qenë e vogël. Përveç se jam një këngëtar, unë jam edhe valltare dhe kam pa, edhe koreografe. Faleminderit, po. Edhe koreografe. Faleminderit. Edhe kjo, ku zhvillon aktivitetin tonë në realitet? Unë zhvilloj në Pallatet të Kulturës, tek Opera e Baletit në Tiranë, te Pallati Kulturës në Kamës. Kemi dhe liceun artistik, besoj që është një ndër licet më të mirë në Tiranë, në Shqipëri, dihet. E në botën shqiptare. Dhe në botën shqiptare. Liceu artistik. E jeni nxënës aty? Akoma apo ke mbaru? Jam balerin. Balerin. Apo tash gjithë këtë poliperformancë e ngërthen në vetë Besarta, tash mos na bëj që të shtyjmë të na bësh pik baleti, pat na mësosh mua dhe Mirien edhe Vikin diçka nga koreografia. Tash i më thuaj vërtet e Pallati i Kulturës, domethënë te Pallati në Tiranë ke bërë ndonjë koreografi apo ke marrë pjesë vetëm vallëzim? Kam marrë pjesë edhe në vallëzime. Kam qenë si një valltare, jam akoma, por që me rrugën e Zotit, mendimin e Zotit, absolutisht edhe unë vetë do marr pjesë një koreografe. Unë kam vetë, domethënë, biznesin tim, le të themi, kur unë kam fëmijë valltar të vegjël, të cilët vinë dhe mësojnë. Biznesin tanë? Po. Ke hap shkollë, ta quajnë koreografia, apo baleti, apo? Po. Që quhet, si quhet? Qendra e Arteve Besa Akademi. Besa Akademi në Tiranë. Në Tiranë, po. Se Besa, Besarta, po Besa, ha? Besa është si një nickname, le të themi. Si një nickname, ha? Artistik. E po bukur shumë. Ku po ndjesh më mirë? Apo në të gjitha njësoj? Në të gjitha njësoj. Se gjatë rrugtimit artistik, kur njeriu ka 2-3 pista dhe është mirë. Po, Sot po ja bëj me këngë. Nesër me balet, sepse kërkohet baleti, pas nesër me koreografi apo vallëzim. Këtë, megjithatë, pozicionin tuaj të koreografës, a mund ta quajmë një aftësi e natyrshikut që e ke kriju vetë, apo ke mbaru kurse për këtë? Jo, kjo është e imja, është pasionim, është në gjak. Është një talenti imi. Talenti ju i trashëguar, jo? Është dhe i trashëguar. Edhe këngën e kam të trashëguar, pasi gjyshi im merret me instrumentale, këndon, edhe kjo është gjë e trashëguar. Muzika folklorike e kam domethënë gjak. Gjyshi quhet? Zef Nikol Froku. Është gjyshi nga ana e mamit. Zef Nikol Froku. Zef. Gjyshi, të duar të kashin e të përqafojnë nga Prishtina, nga skena vetëm kaq mundemi, jo më shumë. Dhe
Ke bërë shumë këngë deri me sot? Po, unë kam bërë 9 projekte, kam edhe 2 në vazhdim. 9 projekte? 9 projekte. Që ngërthejnë ka sa këngë në veta, apo 9 këngë janë? 9 këngë janë në YouTube-in tim, në kanalin tim të YouTube-it, Besarta Kukaj. Kam edhe 2 projekte të cilat po vazhdojnë, janë në vazhdim, që do i hedhim. Përsëri në folklore? Po, përsëri në folklore. Do të tingëllon të interesante diçka krejt folklorike po anglisht. Në anglisht? Se the që do të ka... Po. Hajtë provoj një herë me kalu. Letemi nuk kam bërë akoma prova kështu, por që unë ndore kam që të marrë pjesë, që këngët e mia të marrin pjesë jo përveç se shqiptare në skenat shqiptare folklorike, por edhe jashtë vendit, që të njihen. Përveç këtyre ëndrës që unë e kam që e vogël, të cilin po filloj të realizoj, le të themi, dua që këngët shqiptar që i kam t'i përkthej në anglisht, ose dhe italisht, që do vazhdo... Do t'ishte interesant, e bukur. Absolutisht. E dëgjojnë krejt origjinale, po në gjuhën e tyre dhe e kuptojnë më mirë. Po, edhe që i tërheq akoma më shumë, edhe kështu fillojnë hapat e para, hapat e një artisti të vogël, le të themi. Le të themi. Po cili është rrugtimi juaj në ëndrrën tënde? Çfarë do të mendon të studiosh, që të realizohesh më profesionalisht? Ëndra ime, do më thënë, si valltare më është realizuar. Si këngëtare, gjithashtu pasionim është bërë realitet. Le të themi shkolla është shumë e rëndësishme, jo vetëm për mua, por për gjithë adoleshentët në këtë lloj moshe. Mbase mund të futem të mbaroj geografin, të bëm akademinë e arteve, të mbaroj shkollën time të arteve. Do më thënë aty synon? Aty synoj, jam aty. Por që mbase mund të kemi edhe një ndryshim të vogël gjatë rrugës, mbase mund të bëhemi ndonjë doktoresh, ndonjë kirurge, mbase. A këto duar me sukses kishin me operu në të ardhën. E po bukur shumë. Këtë këngën e pas se keni bërë edhe klip. Kënga Vëllajt. A këngën e Vllajt? Po, ajo është kënga ime e parë, është dedikimi im i parë për vllaun. Për vllaun. Po. Edhe tekstin kush e ka shkruar? Emocionet e kujt janë? Emocionet janë të mia, absolutisht, por që tekstin e ka bërë James Prenga, e përshëndesim, edhe Studio Roshi. Gjithmonë krijuesve dhe emrave krijues ju duan trokasin prej këtu. Por me që e ke pas për dedikim, i the se unë dua t'i këndoj vllaut, ë? Po. Vëllezërit e mi janë gjëja ime më e shtrenjtë, ndaj dëshirën dhe talentin tim unë e shfaqa tek ato. Bashkë përveç se përhapa talentin tim, në kanalin tim të YouTube-it, të cilët njerëzit e dëgjojnë dhe e kanë pëlqyer jashtë mase, unë kam shprehur dhe dashurinë time të madhe, sepse unë nuk jam person që shpreh shumë për hapa dashurinë time të madhe, por që kur vjen puna te familja, do më thënë, nuk je fort shumë ajo, zemër, mua pak shtu, jo, por veç me vepër. Me vepër. Me shkronja, me tinguj, me këngë, me vepër, me kështu. Me zemër, po. Me zemër. Sa vëllezër i ke? 2. 2? 2 vëllezër. Po ata sa motra i kanë? 1. 1? Për hasret? 1. E Besarta. Sa bukur flet kisha në qafire sot, sa bukur flet moj. Faleminderit. Gjithashtu është një nder shumë i madh të jem në një skenë kaq të madhe madhështore me juve, në një emision. Absolutisht, quhet Odeon. Dhe në Odeoni, është sheshi i fjalës së mirë, këngës së bukur, nga pellazgia, iliria dhe Odeon. Në realitet, me që kerën nga veriu Od, në Od është folë si në teatr, por realisht, nona dhe baba e teatrit në krejt botën është Odeoni. Aty ka fillu, në pellazgi, aty ku kanë fillu për herë parë të shkruaj njerëzit. Në Odeon, në radhën e parë në ullë njerëzit që shtrojnë pyetje, por përballë është ullë Besarta dhe ka prediku qoftë për historinë, për filozofinë e kështu. Radha e parë kanë shtru pyetje, krejt radha tjetër ka dëgju. Nuk e kanë marrë mundime edhe në ato kohra me thonë të gjitha i di pa dit asgjë. Dhe prandaj pastaj Sokrati thot di që s'di asgjë. Po të mos lodhë. Në këtë Odeon kemi fatin e mirë, në këtë shesh të fjalës së mirë, po bitë gjitha sot edhe të fjalës mirë edhe të këngës bukur, ta kemi Besartën. Besarta Kukaj me këngën për vëllain. Faleminderit. E promovojmë? Na kemi me t'i dhanë duar trokitjet e botës. Faleminderit. Edhe kemi më u gëzu e me u lumturu gjithmonë për sukseset tua. Ju falenderoj shumë. Besarta Kukaj.
Artistja 15 vjeçare e Tiranës tonë në skenë. Skena për të. Ku
Kur vi, zakorisht sjell disi herë të mirë. Hajde Me na ju kallëzoj thuaj. që personte ishte kjo e tëra. Po, a me flajt a mos me flajt? Jo flani mirë, Jo, valla, nuk është mirë edhe me flajt shumë, naim, se... shumë jo, ama me flani mirë. A, në flani Se mirë. pastaj ndroni bukur, Po, edhe edhe nesër zgjoni. zgjoheni në paqe. Po, shumë e bukur E kjo. kur zgjoheni në paqe, paqa për të gjithë. Natën e mirë, miru pafshim javës tjetër. Natën!